Se ta tha unë 1000 ditë pune. Një çift tjetër vetëm i djali ky. Sa merr një muj? 2 milionë 800 mijë. Sa keni për të marrë një djalë? Burrë e grua. Ore s'na del leku. S'ka bereqet. S'e di. A rreni atje, a rreni aty ku merrni lek, a mashtroni atë punëdhënësin aty, këta s'e di, nuk jam atje, po të jem atje ta kallzoj atë. Na tregojnë rastin e njeriut që s'kishte bereqet në shprehje, vëllezër, e ju të dashur gjithë. Edhe këtij nuk i dilte rroga, punëtor ishte. Edhe shko ke një hoxhë i madh, Zoti e bekoftë ke imami Ebu Hanifja. Selam aleikum, aleikum selam. Ça halli ke, i S'më del rroga. Po si ka mundësi, S'më del rroga, s'e di. Allah, s'e di, thot që më thonë, nuk ka ndonjë formulë. Që pa t'japi formulën, të shtim pa këtë loti që të dalë rroga. Po shko thuj pronarit të ulë rrogën, të uli. Si me ulë, thotë, unë do me ngrejt rrogën, me ulë, krejt për ngritje jo, s'ka njeri për ulje. Ça të bësh, marr pak, thotë. Ore nuk merr pak, po s'ke bereqet. Futu n'linjë, fal sabahun, dil avash avash, me bismillah, fillo me bismillah, mos e të mashtro atë punëdhënësin e ti, aty ku jetë, mos rrej atë, s'del rroga. Unë si të qesh me miqtë me shokët e mi, gjithë jetën i thonë, më kanë grisë lekë në xhep. Vazhdo në hoxhë, mos u tall, më thonë, jo për Zotin s'po tallem, më thonë. Si të grisë në xhep, biri se i harxhojmë ne. S'kom ditë ku me i çu, thonë. 27 vjetë që kom qenë punë aty. Krejt shokët, ma bje, ma bje 20 lekë, sa ashtu me qenë lekë të theri, ma bje se kom qenë sa të more dy bukë. Pse? Ata bereqetin sa të merrshin rrugën, ka qenë një klub aty, dy shishe birrë, çfarë kishte mama atë kohë edhe se s'do t'i zonja se emrin me gojë, ikte rroga. Pa shku kështë për jetë. Kurse unë llogari që me i kurse. Me gjithë mend këtu, ka qëllu që një ka la bashkëshorti atë, lekë në xhep. Bereqet. Edhe shko ky e ul ai pronari rrogën. Dakord, pronari ashtu do, sa ma pak. Naj muj. Prapë ke hoxha. Selam aleikum, aleikum selam. Nuk më dalin, thot prapë. I ke thot e ul prapë, si me ul. A kupton, me ul. Ik thot prapë dhe shkoj prapë. Vazhdoj në mujin tjetër. Si dukesh thot, i shkoj prapë dhe thot, keq prapë thot, ik thot ta uli prapë. Tre herë uli rrogën. Ne kërkojmë vetëm ngritje. Kur e kom gjujt pensionist, ka qenë të më hik troni o vllezër. Ishin ke radha pensioneve dhe. Si je, i tha ajo gazetari, mirë, tha ajo. Ha, tha, çfarë më del, tha, unë kam ndihmë sociale, tha. Edhe ajo pa e pyetur ky i qiti pa qenë të honin të enez aty. Me ndihmë sociale, tha jo. Edhe, ku më del, tha, nuk del, tha, aty, ku më del, tha, a isha në tak qiti pa qenë. Po lere, tha, mos i jepi gjë këtij. S'do ky ndihmë sociale. 150.000 lekë do hon muj të me ndihmë sociale. A, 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 s'ko bereqeti këtu? Si e dik bereqeti më zërë? Aty? Të katrën herë që ja ka ul ai pronari rrogën, i filloi të i dalë rroga atij. Është e kështu vazhdoj, tha thuaj atij pronarit, mos më luj më rrogën. Edhe imami Ebu Hanife, Allahu e mëshiroftë, inshallah, i kallëzoi atyre nxënësve që kishe përreth. Ata tha e pyet, çfarë formule është kjo? Asnjë formulë, thotë, nuk është kjo. Ky ka rrejt atje, thotë, ke pronari vet. E ka mashtruar nëpërmjet orarit, thotë. Për shembull, ka hiki çik pronari, po rreja 10 minuta pa punu. Po ti ka rregull ti. Ka rregull. Ne kemi pas një autobus aty, gjithë pyetshin, a hiku autobusi se hikshin përgjegjësat e drejtorit, gjithë ato. Edhe më thonë ato, po si është pyet e hirë, tha kur hik drejtori, kur hik, s'kom punë me pyet, kam orarin tem, kam rregullin tem. Për ne kishte u grishin lekë në xhep, bereqet sa dur, ju betohem Zotin.